2 dekadat e fundit, Shqipëria është përfshirë nga një valë masive vdekjesh nga sëmundje të cilat njeheshin edhe më parë, por që duket sikur janë kthyer në epidemi. Por çfarë thon shifrat për sëmundjet që po vrasin shqiptarët? Sipas raportit kombëtar shëndetësor të realizuar nga Instituti i Shëndetit Publik dhe që ka bërë për herë të parë një screening të gjerë të gjendjes së popullatës shqiptare, dallohet qartë një rritje e frikshme e nivelit të vdekshmërisë nga të gjitha sëmundjet. Kështu, nëse në vitin 1990 raportoheshin 503 vdekje për 100.000 banor, në vitin 2010 kjo shifër shkoi në 708 vdekje për 100.000 banor. Diagnozat e regjistruara tregojnë se në krye të listës qëndrojnë sëmundjet kardiovaskulare, të cilat fajësohen për 55% të totalit të vdekjeve. Në vendin e dytë renditen sëmundjet tumorale, shkaktare për 19% të totalit të vdekjeve në vendin tonë. Shifrat tregojnë se vdekjet nga neoplazmat kanë shënuar një dyfishim krahasuar me vitin 1990, vit në të cilin janë regjistruar 74 vdekje për 1.000 banor, ndërkohë që në vitin 2010 u regjistruan 136 vdekje për 100.000 banor. Sëmundjet cerebrovaskulare po ashtu kanë një rritje thuajse me dyfish në nivelin e vdekshmërisë. Nga 92 vdekje që shkaktonte kjo sëmundje në vitet 90, në vitin 2010 ajo ishte fajtore për plot 136 vdekje. Diabeti është sëmundje që ka pësuar një rritje 3 fish më të lartë krahasuar me vitet 90, duke rritur numrin e vdekshmërisë nga 2.4 në 6.5 vdekje për 100.000 banor. Sëmundjet e mushkërive të njohura si sëmundje pulmonare obstruktive kronike, të cilat kanë lidhje të drejtë për drejtë me vdekshmërinë nga kanceri i mushkërive dhe me duhanpirjen, akuzohen aktualisht për 23 vdekje nga 13 të tilla të regjistruara në vitin 90. Krahasuar me vendet e tjera të rajonit, Shqipëria po pëson rritjen më të madhe të sëmundshmërisë. Si pasojë edhe numrin më të madh të vdekjeve, ditë të shëndetshme të humbura që përkthehen në kosto sociale dhe monetare. Por çfarë po i vret shqiptarët? Kur konsiderohemi ende si një ndër popujt më të rinj në rajon, atëherë pse kemi kaq shumë të sëmurë dhe kaq shumë vdekje? Mirëmbrëma të gjithëve, mirë se keni ardhur sonte në Top Show, mirëmbrëma ju që po na ndiqni nëpërmjet ekranit të televizionit tonë. Në fakt pikërisht për këtë do të flasim sonte, çfarë po i vret shqiptarët. Është një përshtypje, le të themi, e përgjithshme, her pas here besoj u ka rastisur të gjithëve të diskutoni në lidhje me sëmundje të caktuara, që natyrisht e dim që mund të jenë vdekje prurëse, por që duket sikur janë bërë tashmë një epidemi. Çfarë po ndodh dhe në fakt pse edhe në moshat e reja shikojmë që ka vdekshmëri pikërisht nga këto lloj sëmundjesh. Janë disa pyetje që ne do t'i ngrëmë sonte në lidhje me këtë çështje me të ftuarit tanë, me zotin Mjal Tase, shefi mjekësisë interne në QSUT. Mirëmbrëma, mirë se erdhët profesor Tase në Top Show. Është me ne Leonard Solis, mjet, ish ministër i shëndetësisë. Mirëmbrëma, mirë se erdhët zoti Solis. Është gjithashtu me ne Miftar Barbullushi, shefi nefrologjisë QSUT. Mirëmbrëma, mirë se erdhët zoti Barbullushi. Gentiana Qiriaku, Instituti i Shëndetit Publik. Mirëmbrëma, mirë se erdhët zoti Qiriaku. Kristaj Sini, pedagog Universiteti Bujësor. Mirëmbrëma, mirë se erdhët zoti Sini. Është me ne Erion Kristo, pedagog në Universitetin Marin Barleti, gazetar në Skan TV. Mirëmbrëma, mirë se erdhët Erion. Është Agron Deliu, ekspert i cilësisë së ajrit me ne. Mirëmbrëma, mirë se erdhët zoti Deliu. Po e nis me profesorin, po natyrisht edhe Instituti i Shëndetit Publik është le të themi në këtë pyetje është pjesë. Është perceptimi ynë apo vërtet le të themi është bërë një lloj epidemie kjo e sëmundjeve vdekje prurëse në vendin tonë? Sëmundjet vdekje prurëse është një term i çik shumë i gjerë, po do të mbajmë tek ato që un jam kardiovaskulare, sëmundjet tumore të ndryshme. Sipas, nëse i marrim sipas një lidhje të caktuar, janë pikërisht sëmundjet kardiovaskulare, që të gjitha bashkë, me sëmundjet e zemrës, me hipertensionin, me sëmundjet cerebrovaskulare. Natyrisht janë sëmundjet tumorale, do të thonë kanceri, që ka një rritje, janë diabeti, janë sëmundjet e veshkave që po ecin shumë shpejt, domethënë si ecuri. Dhe plot tjera. Buri, pse mund të thuhet dhe kjo është pyetja. Kjo është pyetja e parë. Unë do të thosha që janë disa arsye, më e rëndësishme është plakja e popullsisë. Ne vërtet konsiderojmë se jemi një nga vendet me moshë më të re. Unë nuk e di si bëhet statistika, sepse problemet e statistikës janë shumë delikate. Bëhen me shqiptarët që janë këtu, apo me ata që janë të regjistruar si shqiptarë. Se mos harrojmë që kemi një numër shumë të madh shqiptarësh që janë relativisht në moshë më e re, se sa mesatarja e popullsisë që është në vend, që janë emigracion dhe që janë të regjistruar në Shqipëri. Kështu që në Shqipëri përgjithsisht
të paktën një gjë që ne konstatojmë pa statistikë, po vetë nga praktika e përditshme, mosha mesatare atyre që vinë tek ne është shumë më e madhe. Pra kemi mbi 60 vjeç janë të paktën në pavionin tim, mosha mesatare mund të jetë edhe 70 vjeç atyre që shtrohen. Flasim për smundjet kardiovaskulare. Për të gjitha smundjet vlen kjo gjë, sepse të gjitha smundjet me moshën shtohen. Normalisht. Mosha jo vetëm që shton evidenton një ose dy smundje, por zakonisht shoqërohet me shumë smundje tjera. E dyta është ndryshimi i mënyrës jetesës që duhet ta pranojmë, dhe kjo lidhet pastaj me smundjet tek të rinjt. Përdorimi i duhanit, i drogave, i alkoolit janë probleme madhore. Jo vetëm tek ne, po edhe në vende të tjera të zhvilluara, për shembull, Shtetet e Bashkuara vjet re një rritje e mortalitetit në krahasim me vitet që vinë nga mosha 40 deri në 50 vjeç, që është mosha e re, domethënë aktive, vjen një rritje të mortalitetit, që kanë mundësi tjera në mjekësi dhe mundësi tjera financiare për Dhe kjo ndodh për shkak të këtyre pikërisht për shkak të këtyre, për shkak të mënyrës jetesës, për përdorimin e drogave, për depresionin, për suicidet, për pasigurinë e nesërme dhe edhe për ngritjen kulturore. Një nga elementet më të rëndësishëm është kjo, që ne s'duhet ta harrojmë. Edukimi i popullsisë pakson numrin e vdekjeve. E nisët me këtë që ju thoni që kjo vjen edhe me plagjen e popullsisë. Dhe normalisht ne jemi një popullsi e re, por nuk jemi aq e re sa ç'kemi qenë. Nuk jemi aq e re sa ç'kemi qenë, nuk jemi realisht aq e re sa ç'del statistika, besoj unë. Ndoshta dhe ajo, këtë nuk mund ta themi. Nuk kanë emigruar 60 vjeçarët, kanë emigruar 20 deri në 40 vjeç, është shumica. Kjo nga ana statistikore mund ta shpjegoj që në vitin 90 kemi pasur 503 vdekje për 100.000 banorë, dhe tani kemi 708 vdekje për 100.000 banorë. Nuk është vetëm kjo, nuk thash vetëm këtë. Kjo është ndoshta pjesa më e rëndësishme për mendimin tim. Por natyrisht është mënyra jetesës, ndryshimi i mënyrës jetesës, është përdorimi i alkoolit, i drogave, i duanit, obeziteti në rritje, ne kemi qenë një popull jo shumë obez. Tash kanë filluar dhe këtu që njerëzit që shoqërohet pastaj me diabetin, me hipertensionin, me smundjet e zemrës, me gjithë smundjet e tjera, edhe ato pulmonare. Gjendjana? Do shtoja ndoshta edhe përmirësimin e diagnostikimit dhe të marrjes së shërbimit të shme, e cila rrit numrin e sëmundshmërisë. Në shkuptim. E shprehur pastaj. E rrit në regjistrim, po thua? Po. Në si sëmundshmëri, si vlerë numerike. E evidenton më shumë. Diagnostikimi më i mirë rrit dhe numrin e rasteve që shkojnë dhe kërkojnë ndihmë mjekësore. Unë do thoja vetëm përveç atyre, pra do them dhe diçka që ne po kalojmë të njëjtën situatë siç ka kaluar, pothuajse gjithë Europa perëndimore në vitet 60-70. Dhe ky tranzicion epidemiologjik është një tranzicion i pritshëm. Ne kemi në krye të njëjtat smundje që kanë në vende të tjera. Do ta kemi parasysh, për disa smundje kemi një rritje më të madhe, për disa smundje një rritje më të vogël, por në përgjithësi faktorët kryesorë që ndikojnë lidhen pra me ndryshimet demografike. Tani mosha mbi 65 vjeç ka shkuar 11%. Para disa vitesh ne kishim 7-8%. Pra, plakja popullsisë po fillon dhe po bëhet evidente. Ndoshta dhe zgjatja le të themi shtyrja e jetëgjatësisë. Jetëgjatësisë, po, me këtë lidhet. Rritja e jetëgjatësisë lidhet dhe me numrin e smundjeve dhe sigurisht dhe me nivelin e vdekjeve. Dhe sidomos do insistoja shumë tek faktorët e stilit jetesës, që i përmendë shumë i profesor Mihali, janë ndër determinantët kryesorë, të paktën për Shqipëri, që shkojnë rreth 70% si faktor kontribues në vdekshmëri. Më thej që ne jemi afër, praktikisht ne po kalojmë atë lloj tranzicioni epidemiologjik që ka pasur dhe Europa në vitet 60-70. Ke parasysh Europën dhe bumin dhe zhvillimin industrial etj. Eksakt. Dhe pikërisht le themi rritja e nivelit jetesës, separate, konsumit e të gjitha këto gjërat me radhë. Mirë, po ndërkohë, neve, siç po ta shikosh edhe nga grafika këtu, ne kemi nivelin më të lartë në rajon. Besoj që i gjithë rajoni duhet jetë në këtë lloj simptomash që ka pasur Europa e 60-70. Jo vetëm ne jemi shumë krahasuar ta shikosh me Maqedoninë. Maqedonia, ajo që vjet re se Maqedonia ka të njëjtin nivel sëmundshmërie dhe vdekshmëria, janë 154.5, sikurse edhe në 90. Ne jemi 155. Po pra, pothuajse njësoj. Gjithsesi aty jemi, po prapë jemi më lart. Sigurisht, po jemi në atë stad që kanë kaluar të gjitha vendet e tjera më përpara nesh. Po qartë, po pse jemi më lart se sa vendet e tjera të rajonit është pyetja? Po sepse e kemi nisur më vonë këtë lloj tranzicioni. Mos harrojmë, ne kemi nisur mbas viteve 90. Në rajonin ne jemi të krahasueshëm, nuk është se ka diferenca të mëdha. Po jo, nuk kemi plotësisht, po ta shikosh Slovenia. Iq Greqin, këtu ke Shqipëria, Bosnia-Hercegovina, Kroacia, Maqedonia, Malizi, Serbia, Slovenia.
Po. Vëndi që ka më shumë ndryshim në Slovenia. Slovenia ka arritur të përgjysmoj nivelin e vdekshmërisë. Pse? Nga vitet 90 deri, po sigurisht ka një sër faktorësh, është parë në perspektivë çfarë do thotë plakja e popullatës, është parë në perspektivë çfarë do thotë investosh në edukim dhe promocion për të parandaluar veset apo atë mënyrën e dëmshme të jetesës, gjë të cilat ne po i përmendëm si faktor, është përmirësuar sigurisht patjetër cilësia e shërbimit dhe diagnostikimi, gjë që ne kemi filluar t'i bëjmë të dukshme më vonë, kështu që janë gjithë faktorë që kontribuojnë. Profesor Solis? Leonardi, po. Leonardo, okej. Në çdo vend të botës e para njerë se e kemi nisur me qamet. Vdekja është një proces biologjik. Të tëra qeniet lindin, rriten, jetojnë, do vdesin. Po, neve tani themi ore qa po ndodh. Se është bërë kanceri si gripi, Unë nuk jam për alarm. Unë nuk jam për alarm, unë jam për t'i parë gjërat me vëmendje. Ne kemi rritje natyrore të popullsisë. Mos harroni që nga vitet 90 ka qenë 85.000 lindje, tani janë 33.000 lindje, sepse i kam sipas materniteteve lindjet. Pra ka rënje. Me planifikim familjar, se shumica lindin dhe gabimisht atëre, tani nuk kam gabimisht, është planifikim i thellë familjar, megjithatë ne kemi rritje natyrore të popullsisë, sepse 33.000 lindin, 22.000 vdesin. Pra kemi rritje, është ajo që thotë profesor Mjali, 20.000 të tjerë largohen, pra minusi vete i madh, 22.000 vdesin. Pra, po llogarisim vetëm këta që janë këtu. Në çdo Po llogarisim këta që janë këtu, nuk është se kemi rritje. Jemi më pak se ç'kemi qenë në 90. Në çdo popullsi të botës, 1 deri në 2% lind çdo vit, 1 deri në 2% vdes çdo vit. Tani, për ta vazhduar pak aty, në raportin më të fundit të Bankës Botërore në studimit për vendet Evropës qendrore dhe lindore, nga vitet 60-70 kemi qenë një lloj. Pra, rezerva që patën vendet e Evropës perëndimore, që ta theksojmë të Evropës perëndimore, ishte ulja e vdekshmërisë neonatale. Pra, nga lindja deri në 28 vjeç. Ata e organizuan shumë mirë dhe aty fituan pikë për rritjen e jetëgjatësisë. Pastaj filloi në ato vite nga 60-70, jetëgjatësia paradoksalisht edhe në Evropën, në vendet e Evropës lindore, ishte 5 vjet më e ulët se sa vendet e Evropës perëndimore. Pastaj nga vitet 70-90 Evropa perëndimore rregulloi të gjithë sistemin dhe Evropa lindore kishte një jetëgjatësi 10 vjet më të madhe se sa pjesa tjetër e botës. Pastaj nga vitet 90 ne ngelëm jashtëzakonisht prapa, sepse në Shqipëri dhe në vendet e Evropës lindore nuk u zhvillua revolucioni kardiovaskular. Çfarë është revolucioni kardiovaskular? Pra, vendet e Evropës lindore ngelen prapa nga vitet 90, sepse Evropa perëndimore u zhvillua fuqimisht dhe krahas rezervave që kishte në kujdesin neonatal dhe në sëmundjet infektive, që janë sëmundjet të vendeve të zhvilluara, ata bën pikë për pikë revolucionin kardiovaskular. Në qoftë se në vitet 90 shumë sëmundje të zëmbrës, të mjekimit të hipertensionit, të strokut, të sëmundjeve vaskulare, ishin vështirësisht të trajtueshme dhe me rezultate të dyshimta, me futjen e metodave të reja, të medikamenteve, kjo u quajt revolucion kardiovaskular. Dhe ne këtu kemi qenë jashtëzakonisht shumë prapa. Jo ne, por Rusia, Ukraina, të gjithë vendet e Evropës lindore. Në këto vitet 90, për të vazhduar historinë, 90 deri në 2010, Evropa qendrore eci përpara dhe u bashkua me Francën, me Belgjikën, me Hollandën, dhe ata ecën dhe Evropa lindore ka bërë hapa prapa, me qenë se do për rajonin. Doktor, jo, dakord, po, do më dhënë, ideja është kjo që ne po krahasojmë me Evropën dhe natyrisht ata kanë ecur dhe do shpjegojmë arsyet pse ne nuk kemi ecur. Problemi është pse ne në krahasim me vetveten jemi shtuar me sëmundje, do në 55% e shkaqeve të vdekjes janë për shkak të sëmundjeve kardiovaskulare. Këtu do sjellojë se s'do t'i them mund të tëra, që nga ndikimi i mjedisit, që nga problemet e rënda ushqimore, që nga plakja e popullsisë, që nga zhvendosja mekanike e pjesës më vitale të popullsisë, që të ikin 20.000, të lindin 30.000, të ikin 20.000 dhe të vdesin 20.000. Pra i bie 60 me 33. Kostua e mirëmbajtjes të një plaku është jashtëzakonisht e lartë, për ta quar 70 vjeç, 80 vjeç, kërkon edhe shkencë të tjera. Shqipëria ka bërë hapa përpara, por të pamjaftueshme. Të pamjaftueshme këtu. Doktor Barbullushi.
Nuk shoh në një alarm, e kam shumë të vështirë të kuptoj. Ne jemi të programuar të vdesim. Ju mjekët e keni të vështirë të kuptoni alarmin, se në fakt ju, si që jeni përdit me jetën, jeni përdit dhe me vdekjen. Nuk ju bë përshtypje në i lloj kuptimi. Jeni realista, ju jeni alarmista. Do më thënë, genet tona janë të programuar që ne të vdesim. Dhe janë të programuar, sot studimet e genomës kanë arritur në konkluzionin që ne të programuar diku nga 105-106 vjet jetojmë. Dhe ne për ditë po shkojmë drejt i trendit. Ne po shkojmë drejt 105-s. Ju nxirrni sa shifra që janë viteve 90. A mund të më thoni sa ishte gjatësia në vitin 90? 66, 67, po. Sot është 75, 76. Kush është alarmi? Që ne po rrisim jetë gjatësinë? Ne po rrisim jetë gjatësinë për ditë, dhe kjo vjen falë cilësisë jetesës, që është shumë e mirë, dhe nga ana tjetër, natyrisht ky trend, ky zhvillim, do ketë një maj, që është 105, 106, dhe pastaj do ketë rënje. Ky trend natyrisht ka drejtijet e veta, dhe këto drejtijet e veta janë pikërisht cilësia e ushqimit, jeta sedentare, janë streset etj. Nuk shoh absolutisht asnjë lloj alarmi për sa kohë jetësia po rritet. Problemi që shtrohet sipas meje, si shpjegohet që se ju më thoni jetë gjatësinë, edhe natyrisht që kjo ka nga mbrapa dhe smundjet që vijnë. Po smundjet e zemrës nuk i hasim më vetëm tek moshat e vjetra, tek pleqt, po themi. Kemi dhe moshat reja që janë për këtë shkaqe. Tumoret. Një pjesë e mirë e atyre janë edhe të porsalindur, por gjithashtu edhe të rinj të cilët si thua smuren nga këto. Dhe këto janë raste të cilat nga viti në vit shtohen. Për këto po flasim, ky është alarmi që kemi. Atëherë, në perceptimin tim është sepse janë evidentuar shkaqjet e vdekjes që nuk ishin vite më parë, janë evidentuar tumoret të cilët tashmë. Unë po them që para viteve 90 kishim një ekografi për të Shqipërinë. Dhe kjo ekografi ishte që zbulonte të tërë tumoret që thoni ju. Sot ke skaner, sot ke rezonancë magnetike, sot ke të tërë teknologjinë moderne. Po më thua që këto sëmundje kanë ekzistuar, por sot i kemi listuar dhe i kemi inventarizuar. Absolutisht kanë ekzistuar. Dhe kjo është arsyeja që ne ndjekim trendin europian, Europa ndjek trendin amerikan, dhe ne po ndjekim atë rrugë që kanë ndjekur të Europa. E vetme gjë që do të doja të kishim, modeli që unë do të doja të imitonim, do të ishte modeli sloven. Modeli sloven, ndoqi trendin europian, unë gjitë deri në maj të një piku të saktum, dhe pastaj reflektoj nëpërmjet asaj mënyre që bëni ju sot. Dhe ju personalisht, apo stafi juaj ka reflektuar që po bëjmë këtë emision. Edukimi juaj, edukimi jon, edukimi mjekut familjes dhe shtrirja për te i kësaj, të jeshe sigur që të na çojë që mas 20 vjetësh në këtë studio nëse që jemi gjallë, do të shkojmë në shifrat e Slovenisë. Te 105 gjallë do jemi, kështu që. Po tani dhe Shqipërinë gjeografikisht ke mortalitetet të ndryshme, sepse doktori në mënyrë kapilare mungon në zonat rurale. Pra nuk është e njëjti kualitet në Tirana, nuk është e njëjti kualitet në Elbasan, nuk është e njëjti kualitet në Fier, për disa gjëra për nivelin më të lartë. Edhe ky është një lloj problemi dhe ajo që duhet të bëjë qeveria... Po pse ishte e rëndësishme ta theksonim këtë ndryshim në mortalitetit? Është shumë e rëndësishme se ne po na ikin mjekët. Mjeku është gjëja më e rëndësishme këtu, që janë të trajnuar dhe po ikin vit për vit masivisht në Gjermani, po ikin masivisht tani shtapur Hollanda dhe po ikin masivisht. Shqipërinë po e mbash mosha 55 vjeçare, 60 vjeçare që nuk duan të ikin, pa ajo që tha profesori, ajo mosh vitale, të gjithë janë futur kursit gjermanistes dhe ne do ngelemi me gisht në gojë. Është një problem i jashtëzakonshëm. Në mënyrë kapilare mungojnë mjekët. Cini? Besoj se dhe mjekët e pranojnë që mosha e prekjes nga kanceri ka zbritur. Pra, nuk është më në moshat vjetra dhe këtë e kam dëgjuar nga mjekë. Tabelat ku shohim, kancerit gojës, ezofagut, stomakut dhe zorrës futen ke kancerit e aparatit tretës. Që mjekët e thonë që ka lidhje shumë me ushqimin. Dhe shikoj, vdekje kryesisht të moshësh janë 80 e kusur dhe 92 vjeç, dhe ndërkohë shoh vdekje shumë të moshës 52-53 deri në 65. Që do të thotë? Që do të thotë që ka mosha të rritura dhe nuk mund të flasim thjesht me mesatare, sepse, më falni të përmend një shembull që ka sjell profesori Leko Xoxha në një libër të 73-shit, që vërtet mosha mesatare skimesve është 45 vjeç.
por sepse vdes apo lind, ndërkohë jeton dhe 85 vjeç. Sëmundshmëria është rritur. Shifrat që janë po nga mjekësia dhe nga statistikat. Atëherë, nuk mendoj se duhet edhe ta lëmojmë shumë dhe ta zbukurojmë disi. Një problematik ekziston. Mua më duket që pa onkologjiku ka ekzistuar dhe para 90-s. Dhe tumoret diagnostikoheshin dhe atëherë. Atëherë, çka ka ndryshuar? Stili i jetesës, si tha profesori, po. Po stili i jetesës përfshin jo vetëm drogat, përfshin dhe mënyrën e të ushqyerit. Është ajri, është uji, është ushqimi. Janë faktorët fizik, kimik dhe biologjik që ndodhen në këto. Tre burime me cilat organizmi njeriut i merr në mënyrë që të funksionoj, të jetoj dhe vërtet mund të jetosh gjatë, por mund të jetosh vazhdimisht duke u smur. Dhe kjo nuk do të thotë që jeton. Një i paralizuar mund të jetoj dhe 20 vjet i paralizuar. Atëherë u zgjat jeta, por është i paralizuar. Cilit janë problemet mua më bëri përshtypje me vendet e Europës lindore? Do thosha, mbas 90-s, u bën gabime në mënyrën e të ushqyerit nga njerëzit, edhe në mënyrë të natyrshme kjo. Nuk kishin parë dhe nuk kishin hasur, sepse kishim atë treg të varfër që kishim, dhe u turën drejt ushqimeve të fabrikuara. Më pas, këto ushqime të fabrikuara u shoqëruan dhe me produkte të cilat vinë nga jashtë dhe ne kemi rreth 800.000 tonë ushqime që vinë nga jashtë. Një statistik nga dy pedagogë që po përmend emrat, që nëse në BE dhe e lidh me ato të viteve 60 që thash, ne pse duhet përsërisim gabimet që bëri Europa në 60-ën? Që ishte bumi kimik në prodhimin bujësor. Në ata e kanë kthyer tani në atë që ne kishim. Ne harrojmë atë dhe t'ju them vetëm kaq. 266 gram për hektare ka Bashkimi Evropian përdorimin e pesticideve për hektar. 483 kemi ne. Tani? Po. Sa kemi pas para 90-s? Para 90-s ka qenë në këto nivele që ka Europa sot, sepse kishim... Kam iden, do më para 90-s, në bujësi... Kishim bujësi të integruar. Superfosfati, më the, thash, gjitha ato që përdoreshin që ishin, ishin kimikate. Ishin kimikate. Atëherë, tek plerat, po që se është plera kimike gjithsejt, 80 e ka Bashkimi Evropian, në 101 e kemi net sot. Sa e kemi pas para 90-s? Azotin... Ne kemi pas... Kjo është para 90-s si kemi qenë. Ne kemi pas rreth 60, sepse 2-3 kuintal për hektar përdoreshin me 33 lëndë aktive, rreth këtyre shifra, rreth 80 me 90. Kemi pas e shumta që përdore. Megjithatë, do theksoja këtë. Këto shifre që janë kryesisht që përdoren, janë mesatare për gjithë sipërfaqen e punuar, dhe këto shifre që janë që po ti marrësh se ku përdoren më shumë, atëherë, tu del 4-5 fishi, mund të thuash, në krahasim me Bashkimin Evropian. Standardet, kur i ka vendosur Europa që ka vajtë këto shifra, që është tani? E këto shifra që është tani, se më thej që s'kemi të bëjmë gabimi që ka bërë Europa në vitet 60-70, apo jo? Atë që thamë profesorët e mjekësisë. Tendenca për 2 prodhime në vit, tendenca lufta me mikrobet që mos jo haj prodhimin... Kur i ka vendosur Europa? Nuk ma do mendja që ne para 90-s kemi qenë në pararoj të kësaj dhe kemi rrujt këto nivele që ka Europa sot. Jo se kemi qenë. Në kushtet e varfërisë dhe të shtetit që ishe në atë kohë, jo flasë për përdorimin e kimikateve, pesticideve... Përdorimi kimikateve ishte i kufizuar sepse përdori në kombinime metoda biologjike. Përdori shumë ple organik në atë kohë. Tani, të mos, nuk besoj se ka nevoj për ollësi, por ndotja në atë kohë, besoj, profesori du të di më mirë, ka qenë shumë e madhe se që është sot, nga industria kimike, kodrat përballë superfosfatit ishin të zhveshura. Gjanica ishe mbushur me naftë që rrithë gjithandej. Metalurgjiku ishte në kapacitet plot dhe ishte një ndotje shumë e madhe. Pylli sodës, fabrika sodës të Vlorët. Ndotje ka qenë. Atëherë, cila është ndotje që kemi ne? Ndërkohë që përgatisim nga emisionin, lexova një shkrim
të para ca ditëve te La Repubblica dhe ishte pikërisht për dy shkencëtar, një amerikan dhe një italian, të cilët në studimin e tyre 20 vjeçar kishin nxjerrë, dhe po marrim kancerin në këtë rast, sëmundje tumoriale në 30% të tyre, 35% në mos gaboj, janë, le të themi, shkaku është fati i keq. Dhe të gjitha të tjerat pastaj coptoheshin në përqindje shumë të vogla që kishin ndikimin e tyre, por qoftë duani, qoftë ndotja e ambientit, qoftë trashëgimia. Trashëgimia ishte më pak nga të gjitha, ishte 5%. Dhe më e madhja e të gjithave ishte pikërisht fati i keq. Të ndodh s'ke çaj bën. Domethënë sepse çmendet një qelis. Fati i keq është kur nuk ke ç'i bën. Njerëz të cilët kanë qenë të kujdesur për veten e tyre, nuk kanë pirë duan, nuk kanë abuzuar, kanë bërë sporte etj dhe janë sëmurur. Dhe pyetja normale që ndodhte të gjithë është kjo. Po mirë ai që ka abuzuar me veten e tij. Po ai që ka qenë gjithë jetën i kujdesshëm, pse i ndodhi këtij? Në qoftë se do ushqehet me ushqime të cilët përmbajnë kimikate që janë të dëmshme për organizmin dhe këto janë të shpeshta dhe në sasi të madhe, pa tjetër do gëdasin ato pikat e dopta dhe do japin problemet që vinë edhe nga trashëgimia. Fati keq është një ndryshim genetik, një mutacion që nuk është i trashëguar. Mutacione ndodhin për ditë. Çdo njeri, në çdo ditë ka të paktën 3 ndryshime në ADN-n e vet, që mund të jenë pa asnjë signifikancë, por që nganjëherë kanë signifikancë. Një problem i madh sot është shumë teknike kjo që dymë kësaj pune, është pikërisht kjo. Ka ndaluar evolucionin normal i njeriu, evolucionin natyral dhe çfarë po bëhet me njeriu, ku do shkojë. Mjekësia po shkon shumë herë më mirë si mjekësi kurative. Problemi duhet dallojmë 2 lloj mjekësish. Ka një mjekësi që është mjekësia që mjekon, edhe tek ne, ndryshimet janë të jashtëzakonshme. Janë ndryshime që ne i kemi parë me sy brenda një brezi, domethënë brezi jon i ka parë. Sëmundje që janë zhdukur, për shembull, ulçera e stomakut, më përpara në kirurgji bëheshe kasapan, ato operoheshin çdo ditë ulçera e stomakut, nga 2 nga 3 ulçera e stomakut një kirurg. Sot nuk operohet me njëri, është zhdukur. Po të them sëmundje që i kam parë me sytë e mi, sëmundje të, për shembull, vese traumatizmale, stenoza mitrale. Stenoza mitrale ishte gjë më e zakonshme që kishim ne në kardiologji në vitet 80. Më e zakonshme që kishim. Sot nuk ke një stenozë mitrale t'ia tregon studentëve. Nuk ke t'ia tregon studentëve. Pse? Jo se është përmirësuar kushtet e ETS-s, sepse lidhet shumë me infeksionin streptokoksik dhe ato lidhen shumë me sëmundjet e ETS-s. Është përmirësuar shumë mjekimi i infeksionit vetë streptokoksik kur ai shfaqet dhe nuk shfaqet më. Natyrisht bukur dalin sëmundjet kardiovaskulare, po mos harrojmë që më përpara ne nuk bëshim koronografi. Deri në vitet 90-92 ne nuk kemi bërë koronografi. Mbas 93-shit kemi filluar të bëjmë koronografin dhe sot domethënë bëjmë vetëm në spitalin tonë mbi 4000 koronografi dhe mbi 2000 dilatacione dhe zgjerime të saj. Qa bën kjo? Kjo shton sëmundje tjera, se ne mjekojmë mirë një gjë dhe pastaj na del një gjë tjetër, sepse zgjatet jeta e njeriu që bën infart dhe i bën insuficiencë kardiake. Po ne flasim për kancerin ose dhe do të flasim edhe për kancerin sigurisht. Po insuficienca kardiake është shumë herë më e rëndë se sa kanceri. Që nuk ka lidhje me metodat e mjekimit, se metodat e mjekimit janë thjeshta. Okej. Jo vetëm një thjesht, do një sqarim sepse duhet me kuptuar që ne mjekët jemi shqetësuar për këtë situatë. Por të tre bashkë kemi përshtypjen që nuk është alarm. Ne themi nuk ka alarm, ne themi që është një trend i cili në themel nuk ka shqetësimin e vdekshmërisë. Në themel ka shqetësimin e cilësisë jetesës. Nëse hapni internetin dhe shikoni, ke një një indeks DALY që quhet. Ky indeks është raporti i viteve të humbura me vitet që jetojmë me një sëmundje. Që do të thotë është një indeks që konfirmon cilësinë e jetesës. Kjo është sfida sot. Cilësia e jetesës, vitet e jetës janë shtuar. Sfida është cilësia e jetesës. Dhe në themel të sfidës cilësisë jetesës, unë mendoj që është parandalimi i sëmundjeve dhe jo kurimi i sëmundjeve. Ne kemi shtrydhur shkencën dhe po i marrim maksimumin me këto që profesori tha, por ne duhet të punojmë në prevenimin e saj. Ka një shprehje shumë interesante Edisoni, Thomas Edisoni. Vite përpara ka një shprehje që thotë, sepse në fundi si duket gjeniu nuk ka fush. Dhe thotë që mjeku i të ardhmes nuk do të jetë mjeku që mjekon, po mjeku që parandalon. Nuk do të jetë specialisti, po mjeku i familjes që futet çdo familje dhe të mëson si të hash, si të pish, si të veprosh në mënyrë që të parandalosh sëmundjen. Dhe unë them që kjo është sfida e Shqipërisë sot. Të rrisë parandalimi. Okej, publicitet rikthehemi Erion me ty se pash që fillove të lëvizësh në vend pas pak.